Përshëndetje miq, bujro me gështenja të pjekura, si fillim pasi se mbajmë zjarrin. Afrojmë pushin o miq, jemi te familja e kushërirës time me oxhak super këtu në Napoli pas kanë si traditë. Ne në fakt kemi qenë te kështjella sot, aty kishte çdo dhomë oxhak. Edhe këto kanë rujt traditën, respekt edhe për napoletanët. Tani o miq po pjekim gështenja. Respekt për gjithë ato që pjekin gështenja, pjekin misra se me këto jemi rrit. Ndërkohë kemi shumë spektatorë që rrinë në heshtje. Ndihet e qeshura pas fondit, po këto kanë, nuk e di, unë kanë komplekset e veta nuk dalin, po unë shyqyr i kam heq komplekset. Tani o miq, po tregojmë si piqen gështenjat. Në Napoli, kjo është e vërteta. Në Napoli, edhe kjo është e veçanta. Ne sot kemi shëtit pothuajse në gjithë Napoli, nesër presim që të shkojmë në Romë. Me kismet Zotit do knaqemi. Unë ju them bujram virtualisht, se fizikisht nuk e di që s'vini do. Virtualisht bujram me gështenja, kemi ngrënë një super darkë, na ka pas aq lezet sa Zoti ja shtoftë kësaj familje, edhe u pjekshim vetëm për gëzime e për të mira. Mirupafshim në videot e ardhshme. Kalofshim mirë, Zoti ju rujt gjithëve.